Kandidati i Lidhjes së Demokratike të Kosovës Muharrem Sfarça, i cili po kërkon edhe mandatin e dytë për të qeverisur me Ferizajn, sot u takua me banorët e lagjës së Sherret. Para këtyre banorëve, Sfarça tha se për të takimi me qytetarët e Ferizajt është më i lehtë, duke pas parasysh rezultatet e punës së mirë gjatë 4 viteve të mandatit paraprak. Kandidati Sfarça tha se gjatë këtyre viteve ka punuar në çdo segment, duke arritur që në Ferizaj të investojnë mbi 50 milion euro, andaj siç u shpreh ai, puna e tij nuk mund të krahasohet me asnjë qeverisje të mëhershme. Ne në të gjitha segmentet e jetës së organizuar kemi bërë ndryshime esenciale, që nga investimet infrastrukturore që kanë ndikuar në mënyrë të drejtë për drejtë për lehtësimin e jetës së qytetarëve, por edhe ato zhvillimore që kanë ndikuar në rritjen e mirëqenies ekonomike dhe sociale për gjithë qytetarët, si edhe zgjerimet e hapësirave shëndetësore, hapësirave arsimore dhe rritjen e cilësisë së shërbimeve nëpër këto institucione, falë për kujdesjes, rritjes së disiplinës edhe rritjes së cilësisë së shërbimeve nga menaxhimi i mirë që është bërë nga qeveria komunale. Këto investime kapin shumën më shumë se 50 milion euro, që janë sa janë investimet kapitale për shembull nga buxheti i komunës së Ferizajt gati për 9 vite. Prandaj këtu qëndron kështu fuqia jonë krahasuese me dhe përparësia jonë krahasuese me të tjerë. Sfarça, duke kërkuar votën e banorëve të lagjës së Sherret, tha se kjo voti duhet për të fituar mandatin e dytë dhe për të siguruar shumicën e ulseve në kuvendin komunal në mënyrë që të vazhdoj me punët që ka lënë në gjysma, si dhe për të realizuar disa projekte madhore, si që është qështja hekurudhës, ndërtimi hidrosistemit të Lepencit dhe kolektori i ujrave të Zeza. Unë mendoj që gjithë ata që një kod gjatë nuk kanë ardhë në Ferizaj, shojë ndryshimet shumë a mirë se sa ne që jetojmë këtu. Dhe është mirë që i shohin ato ndryshime, por megjithatë kemi akoma shumë punë për të bërë. Kjo është edhe arsyeja që ne kërkojmë mandatin e dytë, kërkojmë një përkrahje edhe më të fuqishme, në mënyrë që me sa më shumë votat kemi legitimitet më të madh edhe për marrjen e vendimeve edhe për insistimin e realizimit të projekteve strategjike të cilat të pa realizuara që ndërlidhen me trajtimin e ujrave të Zeza, me zgjidhjen e problemit të hekurudhës, me zgjidhjen e problemit të ndërtimit të ujmblelsave, po ashtu edhe për t'i hapë rrugë më vonë, ndoshta edhe hidrosistemit të Lepencit, i cili është projekti më grandioz nacional, i cili e zgjidh problemin e ujit pijes. Gjatë prezantimit të disa prej kandidatëve për asamblen komunale, Muharrem Sfarça premtoi edhe sigurimin e shujtave për nxënësit nga klasa e 6 deri në klasën e 9, duke thënë se Ferizajn do ta bëjnë komunën përcaktuese për gjithë Kosovën.